Ky është Erlis Kuçana, nxënës i klasës së 6 në shkollën nënvjeçare Beslidhja në qytetin e Lezhës, që në moshën 6 vjeçare piano është bërë pjesë e përditshmërisë së tij, e sot është bërë një muzikant i mirëfillt në instrumentin që ka zgjedhur. 11 vjeçari thotë se fillimet kanë qenë të vështira, por pasioni për muzikën e kanë zgjitur që të arrijë të ketë sukses. Ne kam nis pianon kur isha 6 vjeç, në klasën e parë, kur ishte klasa e parë e muzikës në shkollën Beslidhja në vitin 2015. Fillimi ka qenë pak i vështirë, sepse ka qenë hera parë dhe ne mësonim ku ishin notat dhe pianja ka shumë në nota. Unë i bi me parte, me nota. Kam arrit deri në atë fazë që mund të luaj pjesë shpejt, klasike, barok e tjerë. 4 orë në ditë ja kushton pianos dhe pjesët klasike janë me të preferuarat për Erlisin, ndërsa synimet për të ardhmen i ka mjaft të qarta. Mu më pëlqen më shumë klasiket që hyn tek pianisti Bach dhe ato baroket. Kur i din nota dhe gjërat bazë nuk është shumë e vështirë, po do studim dhe shumë punë. Në shtëpi studioj që i mësoj pjesët dhe përgatitem, kurse në shkollë bëj mësim që marr gjërat e reja dhe i përmirësoj. Qëllimi im është që të mësoj pianën shumë mirë. Kam qef që të vazhdoj me lecion artistik në Tiranë. Erlis Kuçana ka marrë pjesë në shumë aktivitete brenda dhe jashtë vendit, duke u vlerësuar me çmime. I babai i tij, i cili është dhe vetë muzikant, thotë se Erlisit i pëlqente muzika që kur ishte në Kopësht, ndërsa një ndihmëse e madhe në formimin e tij dha ndjekja shkollës së muzikës, i cili u hap në qytetin e Lezhës. Erlisi e nisi pianon në momentin kur në Lezhë u vendos që të hapet një shkollë muzike. Domthonë ishte një projekt i disa mësuesve ndërsa simore, biles kujtoj edhe profesor Sokol Vugën, i cili ishte një iniciator i kësaj nisme, për krijimin e shkollës së muzikës. Ai nuk jeton më, po ama vazhdon projekti që ai ka nisur. Ai ishte i vogël dhe më shikonte duke luajtur te shtëpia në organo. Dhe ne shifsha që e kishte me dëshirë. Edhe ja arriti, jam shumë i kënaqur me të, edhe në kompeticion ku kam marrë pjesë, domethënë ka arrit rezultate. Mësuesi muzikës në shkollën Beslidhja Florian Hoxha thotë se Erlisi ka arritur shumë dhe është mjaft premtues për të ardhmen. Është një nxënës jashtëzakonisht shumë i mirë. Puna që bën është shumë e mirë, është një nxënës i ri për mua dhe duhet të falenderojmë dhe mësuesin e vjetër që ka pasur sepse me atë ka nisur dhe si vjetër është një eksperiencë e re me mua, por është një nxënës jashtëzakonisht shumë i mirë, me shumë punë. 6 vite pas hapjes së shkollës së muzikës në Lezhë, ka nisur të dalin dhe talentet e para, duke i kthyer këtij qyteti traditën e dikurshme.